Kur'ani edhe sunetin duhet kuptohen që kanë kuptu të pare tanë. Po kjo është, andaj në, ne vazhdimisht, pa e mundu me jasharu njëzë edhe mi thirin këta që Kur'ani edhe sunetin me kuptu që kanë kuptu selefi, pra sahabët. Për ndryshe nëse Kur'ani edhe sunetin shpjegohen si pas se cili si pas mendjes vetë atër, do thonë kam e pas devime dhe devimet shumë, humbjet shumë ta, që është edhe kemi pa në kalumen. Po, këtë këto, edhe që folëm gjatë dersit, këto grupacione që kanë deviju, edhe tjera, në aspekt dhe tjera të fesë, pse kanë deviju, për arsye se Kur'anin e sunetën e kanë kuptu si pas mendjes tyre, fene kanë interpretu si pas mendjes tyre, jo qysh e kanë shpjegu pra të pare tanë, që e kanë interpretu gjeneratat e pare. E kjo është dalimi mes një dhe mes tyre. Do më thonë, si kur të kishen që feja të kuptohet se cili si pas mendjes vetë, atër Allah subhanahu nuk i zbrit shpallje hiç, po se cili adoron Allah në qysh dëni vetë, ose qysh dëni vetë. Mirë, pa Allah ka zbrit shpallje, ka zbrit Kur'an, edhe pasaj në sunetin, do më thonë, për mes cilit e ka shpigu Kur'anin, pro për mes gjuhës pejgamberit, për me dit në qysh me kuptu Kur'anin, po gjithashtu, edhe Kur'an edhe suneti do të kuptohen si pas rrugës së të parëve tonë, pra si pas intervetimi që e ngandon sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe tri gjeneratat e para, edhe dietarë që kanë shku në atë rrugë. Nga se këta kanë qenë pra truajtur për divime, kanë qenë truajtur për bidateve e kështu më rrallë, në përgjithsi si gjeneratat. Pejgamberi sa më ka thonë, gjeneratat se brezi ma i mirë jam ata në cilën janë me mu, pasaj ata që vinë pasyre, pasaj ata që vinë pasyre, pra tri breze ose tri gjeneratat. Pra, nëse kthejmë në historie shumë që do më thonë bidatet në këto tri gjeneratet e para kanë qenë shumë të pakto. Edhe nëse kanë qenë, ka pas bidatet kanë qenë shumë të izolume, ose kanë qenë përhapura në mesin e muslimanëve. Pastaj më vonë kanë ardhur në përhapje të mëdha. Që ju përmendëm do ne shariçim përhapje të mëdha pas shekullit 4 tutje edhe të tjerë. Mirë, po tri gjeneratet e para nuk kanë pas kësim. Do më thonë kanë pas bidate mirë, po kanë qenë po në grupi caktum që krejt ose kanë bojkotu ose doon kanë paralajmëruar kundër tyre, përgjithësi po musliman si pop, si umat kanë qenë trujtur për devijime dhe për bidate. Gjithashtu, domethënë ka argumente të tjera, shumë të pikurande personale që na obligojnë neve mi pasu, domethënë gjeneratat e para, mi pasu të parët tonë. Edhe me tregu që aty është rruga e vërtet, pra Allah subhanahu taala thotë: "O me ju shaqë kur rasulë mi mbadi ma tebayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Kushdo që kundërshton të dërguarin, pasi që është bërë qartë e vërteta, edhe ndjek rrugë tjetër prej rrugës besimtarëve. Po kush për kënd është qëllimi këto besimtarët për sahabët, se sahabët kanë qenë besimtarët në atë kohë kur ka zbrit ky ajet. Ajet, do thot, ndjek rrugë tjetër për rrugës e sahabeve, atër thot, na, Allah thot, e lojnë aton në zgjedhin që e ka bo, mirë po, do të djegim me zjarë gjë gjehnamit, e sa përfundimi keqërt. Pra, nuk mi afton, me thonu, në veç po e pasoj të vërtetin, Kur'anin sunetin, pa ju këthy rrugës e besimtare për rrugës e sahabeve. Për ndryshe, do në kime qeni devijum. Gjithashtu e dinë që pejgamberi ka thonë që umeti jam do ndodhet në 73 grupe, gjitha do të jenë në zjarr xhehenamit përveç njerëz. Kur kanë pyet kush janë ata, thotë janë ata cilët e pasojnë rrugën, pra e pasojnë fen rrugën cilën jam unë sot edhe shokët e mi. Nuk ka thonë mëson vetëm cilën jam unë sot, po edhe shokët e mi. Patjetër, do të thotë që rrugën e pejgamberit e pasu përmes shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po ndryshe kemë rënë si bidate, kemë rënë si devijime edhe lajthitje.